Paralajmërimet dhe kërcënimet për bomba në për shkollat e mesme të Shkupit janë akt monstruos, kështu deklaroi ministri i Punëve të Brendshme Oliver Spasovski, i cili gjithashtu tha se janë afër zbulimit të njërit prej rasteve. Spasovski nënvizoi se situata është stabile. Në zakonot i sledhenjë të nasë. Jemi duke analizuar në disa drejtime, për një nga raset jemi shumë pranë përfundimit. Ka disa pista që japin një pasqyrë shumë të qartë në këtë pjesë, por to janë mbi gjitha informacione që nuk mund të ndahen dhe analizohen brenda në kuadër të hetimit. Theksoj se ky është një akt monstruoz sepse shkakton ankth tek qytetarët, stafi pedagogjik dhe nxënësit. Shkakton ankth tek çdo njeri normal, pavarësisht se për çfarë arsye po bëhet, qoftë për arsye geostrategjike, politike, afariste. Duke folur për sigurinë në vend, Spasovski theksoi se ndikon edhe agresioni ushtarak i Rusisë ndaj Ukrainës, por edhe si faktor ai ka përmendur edhe krizën ekonomike dhe energjetike, që sipas tij të gjitha këto ndikojnë në fushën e sigurisë. Ministri tha se kanë prioritet zbardhjen e këtyre rasteve dhe për këtë po punohet pa ndërprerje dhe janë duke u analizuar të gjitha aspektet. Përndryshe, ka dy javë që shkollat e mesme të Shkupit në adresat elektronike kanë pranuar kërcënime për bomba të vendosura. Gjë që ka bërë edhe ndërprerje të mësimit, ku janë evakuar të punësuar edhe të gjithë nxënësit në shkolla, ndërsa në punësi policor të Departamentit për Antiterrorizëm, më njëherë kanë kryer inspektimet në për shkolla dhe fatmirësisht të gjitha deri më tani kanë rezultuar të rrënjshme.